Lidhemi edhe një herë me gazetarin ton Sara Demushi, e cila ka ndjekur sot situatën në Tiranë sa i përket ditës së parë të nisjes së universiteteve. Sara, përshëndetje sërish. Çfarë kërkojnë studentët? Duket se krahas pedagogëve edhe studentët kanë kërkesat e tyre. Pak minuta më parë ka qenë lëvizja për universitetin, e cila është shprehur se ka qenë pikërisht qeveria ajo e cila i ka lënë pas, pasi kujtojmë se ka qenë paketa e rezistencës sociale e cila u miratua pak ditë më parë, por të vetmit të cilët ishin të përjashtuar nga kjo paketë e rezistencës sociale kanë qenë pikërisht studentët, ata më pas kanë bërë një peticion drejtuar kryeministrit ku kanë kërkuar 100 euro si mbështetje lidhur me për të përballuar kostot e vështira të jetesës. Deri në këtë moment, ata u shprehen se ka pasur një përgjigje, por ajo çfarë është deklaruar është se ishte një përgjigje qesharake për të cilët nuk korrespondonte me kërkesën e tyre. Ndërkohë, lidhur me protestën e fundit të pedagogëve, lëvizja për universitetin u shpreh se nuk ka pasur një bashkëbisedim mes palëve, pra mes studentëve dhe pedagogëve për të vijuar bojkotin e pedagogëve, por nga ana tjetër theksuan se mbeten të hapur për të parë se si do të jetë edhe vijueshmëria e këtyre protestave. Pasi deri në këtë moment që ne flasim, nuk ka një afat se si do të se sa do të jetë, se sa do të zgjasin këto protesta. Ndërkohë nga ana tjetër kujtojmë se pak më herët pedagogët u shprehen se do të ketë përshkallëzim deri në momentin e fundit që do të jetë edhe përballë kryeministrisë, pasi deri në këtë moment vijojnë të jenë të pozicionuar përballë fakulteteve ku ato japin mësim. Kjo është edhe ajo çfarë u shprehen pak minuta më parë edhe lëvizja për universitetin në kryeqytet. Po, sa i përket aktivitetit ku duhet të merrte pjesë Zoti Rama, ka ndonjë informacion pse është anulluar ai aktivitet që kishte në fokus kërkimin shkencor? Në fakt, ne jemi interesuar gjatë ditës së sotme, kemi pyetur edhe pedagogët, një pjesë e tyre nuk kishin dieni për takimin që do të zhvillonte kryeministri në Universitetin e Politeknikut. Ajo çfarë u konfirmua ishte që nuk do të zhvillohej ky takim, pasi në orën 10 me nisjen e protestës së pedagogëve edhe punonjësit e gardës, të cilët ishin të pozicionuar, të cilët teksa po prisnin që të vinte të mbërrinte në ambientet e Politeknikut, edhe kryeministri i vendit më pas u tërhoqën duke lejuar që pedagogët të vionin protestën e tyre. Po. Mirë, Sara, kur pritet të ketë ndonjë vendim nga sindikata, çfarë do të ndodhë nesër dhe në ditët e vijim me procesin mësimor? Pas ditën e sotme, pritet që pikërisht sindikata e punonjësve të universiteteve të Shqipërisë të dalë me një deklaratë të shkruar, ku do të vijë në dieni mediat, lidhur po ashtu edhe studentët, lidhur se si do të vijojnë protestat në vijim. Deri në këtë moment, ata u shprehen se edhe ditën e nesërme përballë universiteteve ku ata punojnë do të jetë pikërisht ora 10:12, ku do të zhvillohet protesta, mbetet për të parë se sa do të jetë edhe pjesëmarrja e studentëve, pasi sot kemi vënë re se ka pasur një numër të vogël të studentëve. Ndërkohë nga ana tjetër, Euronews Albania ka pyetur edhe studentët lidhur me pjesëmarrjen e tyre në protestë dhe sa i mbështesin protestën e pedagogëve. Ka pasur ata nga ata studentët të cilët janë shprehur kundër, pasi prej tyre ishin edhe ata studentët të cilët shpreheshin se kostot e jetesës e bëjnë të pamundur që të vijojnë të qëndrojnë në kryeqytet duke mos zhvilluar nga ana tjetër mësim dhe duke qenë se këto protesta janë pa një afat të caktuar dhe nuk i dihet se si do të jetë fundi këtyre protestave, ata u shprehen të zhgënjur, ndoshta ishin ata studentë se cilët vinin për herë të parë, uleshin për herë të parë në auditor dhe pikërisht kjo situatë e krijuar këtë vit akademik ndryshe nga vitet e tjera, i kishte bërë ndoshta pak sa pesimist për nisjen e vitit të ri akademik. Po. Mirë, Sara, të falenderoj për këtë raportim gjatë gjithë paraditës së sotme lidhur me eturin e nisjes së këtij viti akademik në vendin tonë.